Policia në shtëpinë një të miturit 16 vjeçar në Gostivar në fshatin Senc ka gjetur armë që dyshohet se janë përdorur gjatë një vjedhjeje. I miturit dhe babai i tij janë ndaluar nga policia. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se djenë në periudhën prej orës 15:50 minuta deri në orën 17:40 minuta. Në fshatin Senc të Gostivarit pas urdhërit nga gjykata themelore e Gostivarit, në pranit të një punonjësi të qendrës për punë sociale në Gostivar, policia ka kontroluar shtëpinë në të cilën jetonte i mituri 16 vjeçar. Gjatë kontrollit, policia ka gjetur dhe konfiskuar një pushkë Cervena Zastava, karabin me dy lbi të montuar, thik metalike, dy pushkë gjuetie të shpërbëra dhe çmontuara, një armë të kalibrit të vogël, llambë elektrike, dy lbi dhe një sharr elektrike me zinxhir. Nga Ministria e Punëve të Brendshme thonë se konfiskimet janë fotodokumentuar dhe janë dërguar për ekspertizë, ndërsa dyshohet se armat e gjetura janë përdorur në një grabitje. I miturit dhe baba i tij me inicialet IM 66 vjeçar janë ndaluar nga policia. Dje rreth orës 10 në rrugën 120 në Tetov nga ana e pjestarve të policisë nga sektori për punë të brendshme Tetov. Për shkak të dyshimeve paraprake për veprën e kryer penale në ndërmjetësim në prostitucion, është arrestuar 47 vjeçaria me iniciale JN nga Republika e Bullgarisë. Po ndërmerën të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardhje në plot të rastit, njofton sektori për punë të brendshme në Tetov. Dje rreth orës 8:50 minuta është denoncuar se në autostradën Shkup-Tetov për para pikpagesës në Tetov ka ndodhur një aksident komunikacioni në mes të veturës e tipit Volkswagen Golf me targat të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 35 vjeçari me iniciale VR nga Tetova, si dhe veturës e tipit Honda me targat të Shkupit, e drejtuar nga një 34 vjeçar me iniciale AS nga Shkupi. Në këtë aksident, për pasoj lëndime trupore, ka marrë personi me inicialet VR, i cili mantë një veture tjetër është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës për ndihmë mjekësore. Hetim në vendin e ngjarjes ka kryer një ekip i sektorit për punë të brendshme në Tetov dhe po punohet në zbardhjen e plotë të rastit.